I penduar i bandës së lartë Tagjiu Tërtan Tafani ka dhënë deklarime para hetuesve për një tjetër ngjarje, ato të atentatit ku plagos shtetasi kujtim Metaj në Lushnjë. Tafani ka rrëfyer se lajër Tagjiu kërkoi vrasjen e këtij personi, të cilin e kishte inat pasi njihej si mbështetës i Aldo Barës. Lajër që kërkoi ta vrisnim sepse nuk duronte dot faktin ta arshite duke lëvizur nëpër Lushnjë. Unë e qellova 8 herë, por ai shpëtoi, mësuet të e shprehur Marius Tafani. Ai ka shpjeguar se ekzekutori i ngjarjes ka qenë vetë ai, duke qelluar plot 8 herë me armë ndaj objektivit, i cili është prekur nga 4 plumba, por që ka mbijetuar. Atentati ndaj kujtim Metës ka ndodhur në prill 2022, ku 44 vjeçari nga fshati Savër ishte duke konsumuar kafe në një nga lokalet, kur drejt tij u qellua 8 herë me armë nga një person me maskë anti-Covid dhe kapele. Pas atentatit, autori është larguar me shpejtësi, duke arritur t'i shpëtojë policisë, pasi u ndihmua nga një person i dytë me automjet. Sipas Artan Tafanit, vëzhgues ka qenë shtetasi Dorian Shurdi, i cili sipas disa raportimeve është larguar nga Shqipëria pas ngjarjes dhe dyshohet se ka gjetur vdekjen në Belgjikë në shtator 2022, pasi është dhunuar nga disa persona. Shtetasi kujtim Meta nuk ishte precedent penal, por sipas policisë kishte miqësi me Besmir Hidën, tregtar makinash i cili kishte vrarë më parë më një tetor në vitit 2019 në Lushnjë. Viktima e kësaj ngjarje ishte daja e Zamir Latifit, të vrarë në vitin 2017 në ngjarjen e njohur si masakra e Lushnjës, për të cilin akuzohen Lajër Tagjiu dhe Orges Bilbili. Pas arrestimit, 10 ditë më parë Artan Tafani është marrë në pyetje 3 herë, duke dhënë deklarime për krimet e bandës së Lajër Tagjiut, ndërsa dje prokurori i Elbasanit takoi kreun e SPAK me qëllim kalimin e dosjes në këtë institucion.